Në vijim të punës për goditjen e aktivitetit kriminal të dhënjes ndihmë shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt fitimit, në bazë dhe të informacioneve të marra në rrugë operative, njësia e policisë rrugore për sigurinë e autostradës Milot Morin, në bashkëpunim me policinë e Lezhës, kanë finalizuar operacionin policor të koduar autostrada. Në autostradën Milot Morin, në fshatin Thirrë Mirëditë, shërbimet e policisë kanë evidentuar dhe ndaluar dy automjete dhe pas kontrollit të ushtruar në secilin prej tyre, kanë gjetur në njërin prej tyre 6 emigrant nga vendet e treta MENA, të cilët po transportoheshin kundrejt fitimit për kalim të paligjshëm të kufirit. Gjatë kontrollit në automjetin tjetër nuk është gjetur asnjë send i kundraligjshëm. Në këtë automjet ndodhej vetëm drejtuesi i tij, shtetasi Julian Lacaj, i cili shoqëronte dhe ruante automjetin me emigrant. Në vijim të veprimeve u arrestuan në flagrancë dy drejtuesit të automjeteve, shtetasit Besfort Morina, 26 vjeç banues në Kosovë, dhe Julian Lacaj, 34 vjeç banues në Tiranë, për veprën penale dhe një ndihmë për kalim të paligjshëm të kufirit. Në vijim të operacionit autostrada, bazuar në informacione të marra në rrugë operative pas disa orësh, është evidentuar dhe goditur një tjetër rast i transportimit të emigrantëve kundrejt fitimit për kalim të paligjshëm të kufirit në vendin e quajtur Fang Mirëditë. Gjatë kontrollit të ushtruar në autobusin e linjës Tiranë-Prishtinë, janë gjetur dy emigrant nga vendet e treta MENA. Në vijim të veprimeve u proceduan penalisht shtetasit Bujar Ibrahimi, 54 vjeç, dhe Ilir Hoxha, 33 vjeç banues në Tiranë, shofer dhe fatorino të këtij autobusi, për veprën penale dhënja ndihmë dhe kalim të paligjshëm të kufirit. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Lezhë për veprimet të mëtejshme.